يا أبو تغنى بالقرآن وحي السماء الرباني أشعل سراج حياة بالذكر والإيمان. صاد وقاف وهود وسورة الفرقان يزدان وجهك نورا من روعة التبيان. تغنى بالقرآن بالذكر والإيمان. نايم شفتار نايم شفتار نايم يا أي بوبولي يتلي بوبولة بران الإسلامي نيمر نانجاين فتم تسا بوبوي نبات برقى بران الإسلامي نيمر نوك نانجاين تسا بوبوي برقى بران الإسلامي نيمر نانجاين بوبولي ماليزيس برقى بران الإسلامي بوبولي اندونيزيس برقى بران الإسلامي نيمر نانجاين بوبوي تا أفريكس سمس باتات نيجيريا ساتي نيمر نانجاين برقى بران الإسلامي أتو بوبوي تا لاركسيبة كوس كامريش توشريا إسلامي كور أتي كوفيالة نيهار نفولون me të parën e pranuar. Ne jemi kinajmi të kësaj kategorie. Neve na kanë mësua dje prej ka veriu, se ne pas kemi pranu islamin me dajak. Pra shqiptarët që kënë qenë kënë musliman të dajakur. E pas taj, sigur shka e mësum darwinizmin nga bim, sigur shka e mësum sendet qera nga bim, sigur shka e mësum majmunizmin nga bim, e kemi mësus i gabim se edhe islamin e kemi pranuar, ashtu që ta kanë mësu se gabim e kemi pranuar. Unë do t'ju sjell një argument shumë të thjeshtë, të cilën e kam thënë në një tribunë në mesin e vëllezërve të mi në Kosovë. Ne shqiptarë, ju do të marrni prej sot në këtë, sepse kia është argumenti i paluhatshëm shkencor bindës edhe heshtës. Ju gjithmonë të mbani në atë, me qenë se shqiptarët jetojnë në Ballkan, në Perëndinë e Ballkanit. Ata janë zemra e Ballkanit, është vërtet se ata janë zemra edhe mushkënitë edhe palca e Ballkanit. Ata janë edhe një të kohë truni i Ballkanit. Trumë më të pastër se atyre në Ballkan nuk shihet edhe nuk do të ketë nëse nuk jetë kështu ekspreskët dhe nuk u tërbollojnë gjellë. Të nderuar të mi sot në sallë këtu, me qenë se shqiptarët e kanë pranuar islamin me dhunë, evlijat e parë në Ballkan do të ishin bullgarët. Sepse islami ka ato ka ardhë. Ati pari kanë kalu ata. E pastaj Maqedonët edhe qërë me radhë e kojshit e tonë, ata do të ishin musliman para nesh. Mirë po, nëmër një, nës jemi musliman prej Turqelive, nës jemi musliman prej Osmanlive, përveç se me malësit, me numërin e malë, absolut, neve kemi pranu islami në shekullin 8, të e razon. Ati 800 vetë pasis a a.s. 200 e tisa vjetë mazdekës e Muhammed Mustafa s.a.s. Ne kemi populli jonë fillon me pranu islamin. Nga drektarët që ka dalë me shqit islam në Zarë, në Kubrovnik, në Tivar, në Vlorë, në Durës, nga këto skele, nga këto skele, nga këto limane detare, edhe ne pra kemi qua që nga kultura jonë. Neve ne kemi tërgua që nga kultura jonë asaj kohë në qytetin e Tarablusit, në qytetin e Jafës, në qytetin e Bejrutit, në qytetin e Porsaidit, në qytetin e...